21%. Megjithëse është vetë i investimeve kritike në KEK, që i përmenda më herët, nuk kishte rritje të çmimit. E dyta, për kontekst, çmimi i energjisë elektrike është dukshëm më i ulët se sa në vendet fqinje, nuk po foli për Evropën. Për familje mesatarisht në Kosovë është 8.8 cent për kilowattor, duke llogarit vitin e kaluar rritjen, ndërsa është 11.6 cent për kilowattor në Shqipëri ose 31% më shtrejt, 11.4 cent në Maqedoni, 30% në shtrejt, më shtrejt 11 cent për kilowattor në Serbi ose 25 për rezultat i politikave tona. Ishte rezultat i çmimit në tregun ndërkombëtar dhe varësisht nga importi që është e trashëguar. Po insiston në këtë zona ministre me respekt, ministre, sinqerisht as i përgjigjen se ku morën pyetje. Çka po insiston Çollaku është që qeveria në rastet kur shembull me zhvillime ndërkombëtare ndodhin, nuk ka shumë impakt që ta ndalë ndonjë luftë jashtë. Por mund ta ketë impaktin që të bëj politika, që të përballet me një situatë dhe ta zbus me një forme ta zbus, po që këtu është ideja që dalim tamam tek esenca çka po insiston me pyetja ke direkte kushtrimi, nevojë me zbut pyetja direkte. Jo, pyetja aty është pyetja